Një kufi që të shkonte në shkup, një udhtim jo fort i gjatë nga Gjilani. Penalti, penalti! 11 metër shpër dritën, rast ideal që kampioni Kosovës të kaloj në përsi. Ishte ndërhyrje pa rregull në zonë të reptësisë, si pas gjyqtarit anglez Medley. Në vijë aty pengua Namani, por gjyqtari thotë se ishte 11 metër shpër. Po, brenda zonës, absolutisht ndërhyrja nga Karçeski ndaj Hamdin Amanit dhe ja ku është mundësia idealit që drita të kaloj në avantaj. Mundësia e shkëlqyeshme që drita ta kapitalizoj atë që e pati në duar të vetën në pjesën e parë, dominimin me raste, përgjegjësinë e merë, futbolisti me përvojë, qendërmbrojtësi Fidan Gërbeshi, një përgjegjësi e madhe për të në një ndeshje kaq të rëndësishme. Ball për ball me portierin Bozhinovski. Të shohim Gërbeshi, godet, shënon, drita avanson 1-0. Përpara drita e fillon në mënyrën më të mirë të mundshme. Pjesën e dytë, kampioni Kosovës shënon futbolistin nga Lipjani, kampioni katërfisht i Kosovës. Dy tituj me dritën, dy me Feroniklin dhe tash në një aventurë që po duket ketë sinjale të mira në garat evropiane. Në këndin e këndër të portierit Bozhinovski shënon pa problem e 28-a minutë. Bjen Sileksi, ngrihet drita. E tash përparësia dritës absolutisht do tjetë në faktin që Sileksi domosdoshmërisht do të hapë. Namani, Bujar Shabani dhe Serish Hamdi Namani. Bukur, kombinimit të mira, 2-0, drita edhe më për para Ardian Limani. A është game over sonte në shkup, 10 minuta para fundit të ndeshjes, kush tjetër do të mund të shënon të përpos kapitenit Ardian Limani, një luftëtari vërtet. 2-0. Zbëj fjalë për offside këtu, që s'ka në regull, nuk ga bën Ardian Limani. E arriti të gjitha sukseset me dritën, dy tituj të kampionit kapiteni. Dhe ja, me këtë gol, i bën një shërbim të madhë skuadrës Zilanas.